nëse ka një çështje ku mashtrimi ka qenë pika për cilën kanë rënë dakord pa qenë nevoja të takohen dhe të ndërmjetësoj kush nga ndërkombëtarët, ka qenë pikërisht çështja e financimit. Është një histori kaq e vjetër që vazhdon të mos preket kur. Qoftë se një byrektore i shkon kontrolli tatimor dhe ka tre kasa fiskale, dhe nëse nuk lëshon tatim edhe për një dhall, nëse nuk lëshon faturë edhe për një dhall qeshet, partitë politike janë ndërmarrjet më të zeza. Qarkullojnë miliona euro të marra në mënyrë të ligjshme dhe të paligjshme. Nuk deklarojnë në mënyrë absolute asgjë. Për çfarë bëjnë? Bëjnë evazion fiskal. Një. Unë në vitin 2013 kam qenë pjesë e një monitorimi që është bërë shpenzimeve të fushatës elektorale të katër partive politike. Po e them që rezultati ishte rreth 30% e të vërtetës. Dhe në këtë 30% të të vërtetës, tregohesh që shifrat e deklaruar nga partit ishtin 15 herë më të vogla nga sa konkluduam ne. Me matematik, rezulton që ka qenë rreth 50 herë më i madh mashtrimi i partive politike. Deklaruan llogari bankare në prag të fushatës, ku njerëzit e kontribonin. Askush nuk jep informacion se sa para janë dhënë, kush i ka dhënë. Çkosh kërkosh informacion e partitë politike, kush i ka bërë këto donacione? Askush nuk pranon. Ka biznese të cilat janë gjendur nën shantazh nga të dyja palët. Ai që ka pushtetin thot pos më dhe do të mbyll, ai që pritet vim pushtet thot pos më dhe ta tregoj un kur të vi. Kam takuar biznesmen këtë verë gjatë organizimit të reportazheve që janë transmetuar këtu, të cilët ishin viktima të këtij shantazhi, gjobvënie, zhvatje, partitë politike janë shndruar në banda. Dhe aty paracaktohen tendrat, aty paracaktohen koncesionet. Kush jep para në fushat, i merr 5 fish ato nesër, sepse është ai që parapaguan korrupsionin në fushat elektorale dhe nesër e merr në formë tendrash, e merr në formë koncesionesh. Nëse nuk do vihet kontrolli mbi partitë politike, për rrugët nga vin parat, në këtë vend nuk do luftohet kur korrupsioni. Le të bëj deklarata Departamenti i Shtetit, mohet vi presidenti amerikan këtu me gjithë sekretarin e shtetit me pushk, bashkë me talebanët po të duan. Nuk kanë për të ndryshuar asgjë. Nëse nuk do vendoset rubineti dhe mikroskopi mbi financat e partive politike për të parë se kush i financon këto ndërmarje të zeza, të cilat të nesërmen janë të detyruar të paguajnë. Nëse do ketë një prokurori të pavarur, vetëm të kontrolloj sa para kanë dhënë një dorë grush njerëzish që janë jo më shumë se sa 10 veta, që kontrollojnë ekonominë shqiptare, për të kuptuar sa para kanë dhënë KPS-ja dhe sa para kanë dhënë KPD-ja. Japim këto dyja, okay. Sepse për të dalë ke pyetja tjetër që nuk që nga bizneset kanë deklaruar që s'ka marrë asgjë. Të pothuajse të gjitha ardhët janë nga individ dhe persona juridik për jo biznese. Gënjejnë. Nuk kanë tarsi partie që të paguaj para për partinë fushat. Sepse prekëm pak më parë pse PD-ja nuk e bëri kal betejë të luftës politike korrupsionin, sepse këta që ushqejnë makinerinë e fushatës elektorale janë të njëjtët njerëz dhe janë të njëjtët që i ushqejnë të dyja dhe janë të njëjtët që vazhdojnë ndrojnë targën kur ndron pushteti dhe që nuk zbresin asnjëherë nga karroca.